Histori dashurie e cila përfundon me martesë. Duda Sulejmani, femra e Etnit Gorani lindur e rritur në Novisad të Serbisë. Jetën e vazhdon në Dragash, një jetë me rabije. Në dasmën e vëllau të rabijes në Tiranë, ndodhi ajo papritur. Duda takon Muslimin, njeriun me cilin dashurohet. Mashkulli pashëm nga Prizreni, shqiptar, e sot punon si mekanik. Kushtet asaj kohë nuk lejon një lidhje normale. Nuk shkëmbenin letra. Takoheshim shërazi tek shtëpia e shoqes. Deri në momentin kur gjithçka ndryshoi, vendosëm të ikim së bashku. Pa martesë të martuar, sot jetoj në Prizren. Tani 8 vite Duda thurë që ndiz gjithë ditën, veshjet me të bukura të traditës shqiptare, të shoqëruar me muzikën patriotike shqipe. Punoi kuqezisht shprehje gjithmonë me krenari, e shqiptarët i krahason me familje. Një femër e dashur pozitive, vazhdon jetën e saj klasike rrethuar me punën, bashkëshortin dhe rrethin e njerëzve të dashur shqiptar.